Një ish pilot i Air Canada po përballet me akuza penale pasi fluturoi me një patent pilotit të falsifikuar për 17 vjet, njoftoi policia kanadeze. Jeffrey Wall u arrestua më 1 qershor pasi sipas hetuesve ai kishte bërë më shumë se 900 fluturime vendase dhe ndërkombëtare nga viti 2009 deri në vitin 2025, pa marrë kur licencën e kërkuar ose pa përfunduar studimet e tij. Ky rast dhe detajet e tij janë si një skenar filmi, tha zëvendës shefi i policisë rajonale të Phil, Nick Milinovic, në një konferencë për shtyp në Ontario. Wall u ngrit në pozicionin e kapitenit ku për gati 17 vjet fluturoi me Boeing 767, 777 dhe 787, duke fituar më shumë se $2 milion nga puna e tij. Historia të kujton filmin e vitit 2002, Catch Me If You Can, ku protagonisti luajti rolin e një piloti të Pan Am për vite me radhë. Në këtë rast, Wall mbante një licencë piloti komercial gjatë gjithë karrierës së tij 27 vjeçare me Air Canada, por sipas policisë, ai kur nuk mbante një licencë piloti të linjës ajrore, e cila kërkohej për gradën e kapitenit në të cilën ai u gradua në vitin 2009. Kjo është analoge me një mjek që ka licencë për të ushtruar mjekësinë familjare, por kryen operacione në tru në zyrën e tij, tha Milinovic. Ekzistojnë kërkesa dhe rregullore shtesë për titujt profesional që ekzistojnë për një arsye. Ne besojmë se i pandeuri ka paraqitur në mënyrë të rreme kualifikimet e tij si punëdhënësit ashtu edhe autoritetit rregullator përkatës, tha Milinovic. Wall u identifikua pas një kontrolli rutin të certifikatave të tij në vitin 2025, i cili zbuloi parregullsi në dokumentet e licencës së tij të pilotit dhe Air Canada njoftoi rregullatorët. Kompania ajrore vuri në dukje se Wall ishte një pilot profesionist i certifikuar dhe kishte demonstruar rregullisht se ishte i aftë të pilotonte në mënyrë të sigurt avion të mëdhenj. Wall u gjobit nga rregullatori i transportit të Kanadas dhe përballet me 7 akuza penale. Ai pritet të paraqitet në gjykatë më 29 qershor 2026.